nga drekzvar. Pamshishëm, pamshishëm, si me që janë kriminele, jo se jam të mbrojt shpinë time. Unë përmbrojt a shpinë time. Përmbrojt a shpinë time. Fëmijët e kunatit minoren, i kanë të drekzvar. Ato kanë nevoj për një psikologës, to i kanë të drekzvar. I kanë të drekzvar si kriminela. Me hipotek, me hipotek. Më shumë se 30 vjetë, ka shpia ime. E kam bërë, kam punuar në Itali 20 vjetë, gjithë djerë sa ime, në njëherë nga e para. Ky kriminel. Kjo është tamam vendime, veprime kriminela, se nuk bëm baki kjo. O gjëja më e pashemun, s'kemi pa në herë këshu. Nuk kemi pa në herë këshu rastësh. Por, shpresojmë, kjo një ditë, ketë një shtetë, e të marrë drejtim ki vend. Më shumë se jemi të vdekur sot, nuk jemi kur. Nuk na intereson as rrobat, as gjë zonë. Më shumë se është prish fëmia, kemi dal jashtë, vetë e 12-ta, vetë e 20-ta, me fëmijë vegjël. Nuk më interesojnë rrobat, sa më interesojnë fëmijët e vegjël që janë terrorizuar zonë. Nuk na intereson rrobat, na intereson mundi jon i 40 vjetëve. Ka 40 vjet që jemi këtu zonj, nuk jemi as një vit, as 2 vjet, as 3 vjet. 40 vjet kam këtu, 180 vjetën kam. Mas 3-4 vjetëve kam marrë dy vëllezrit e mi dhe jemi ulur këtu zonj. Realiteti është, unë kam punuar aty 30 vjet, kam majtë familjen me bukë, me atë vend pune. Sot e kam bërë shkru me hi edhe nuk vje asë njëni me dhonë logari që zotri, ti do të marrë biznes, si që thënë këto, që do të gjdo biznesi do të marrë biznes. Shpije do merë shpi, ku janë? Ku janë gjonët reale, praktike, dokumentet në isilë në një një, ku do të punojnë nesër? Pse, mund të shkëbëjmë pronën e biznesin me një prëmbanimi, është njësoj? Kush është aji që e thotë që është njësoj? Kush është aji që e thotë që është njësoj?